Mbeti të shumta të hidrokarbureve janë shkarkuar në kanalizimet e ujrave të ndotura në qytetin e Durrësit, duke përfunduar tek impianti i trajtimit. Ndotja është konstatuar mëngjesin e 14 qershorit, ku është evidentuar se shkarkimi ka ndodhur në një nga pusetat e stacionit numër 6. Olsi Graceni, drejtuesi i impiantit të ujrave të ndotura në Durrës, konfirmon se për të tretën ditë radhazi, puna në impiantin e Shënavlashit vijon të jetë pezulluar. Mund të themi prurja ishte për masave shumë të mëdha. Nuk jam në gjendje të them nëse jemi përpara një krimi mjedisor të paramenduar, sepse vetë fakti që këto mbetje të parregullta me përbërje themi deri diku themi hidrokarbure, sepse presim jemi në pritje të përgjigjeve të analizave nga laboratorët e specializuar dhe do të rishikojmë pastaj edhe masat që do të merren për reaktivizimin e impiantit. Aktualisht impianti është i pezulluar deri në themi në zbardhjen e këtyre analizave nga laboratorët, pastaj për të rifilluar përsëri me procesin vazhdimsim. Nga ana tjetër, çështja i ka kaluar prokurorist për të hetuar për ngjarjen e ndodhur, ndërkohë që mostrat janë marrë nga oficeri policisë gjyqësore për t'u nënshtruar analizave në laborator dhe për të përcaktuar llojin e këtyre mbetjeve. Mendoj se personat që kanë bërë pikërisht këtë derdhje, këtë prurje në kanalizimet tona, në pusetat e hapura ose në kanal të jashtëm, pra mendoj se nuk është temi e drejta bojnë, po përdesa kanë hudër do të thotë që janë kushen dhe janë madhor janë përgjegjës për veprimin që kanë bërë. Sepse është një akt që dëmton jo vetëm shëndetin, jetën, por edhe bregdetin, faunën dhe natyrën tonë. Paralelisht me prokurorin, edhe Agjencia Kombëtare e Mjedisit po merret me situatën e krijuar me qëllim normalizimin e saj, ndërkaq pritet që të shtunën të rifillojë puna e impiantit.